tek Ledi i tretë, unë do të ndalem pak të kjo histori që ka të requr ka shumë vëmendjen e çiftit. Ueni Rush është stërs tërmbesa e dy të mbyturve, Isidor dhe Ida Strauss, të cilë ndodheshin në bordin anjes. Kjo është fotoja originale e çiftit që ndodhe në vitin 1912 në bordin anjes. Ata ishin dy të pasur që ishin prezent në anje, refuzuan të largoheshin nga anja. Zotria refuzoi të largohej sepse donte që të shpëtoheshin fillimisht fëmijët dhe gratë, ndërsa zonja refuzoi të largohej pa bashkëshortin. Është një histori e trishtë, janë histori të cilat në gjërësisht e kemi parë edhe në filmin e famshëm të vitit 1997, Titanic, dhe pikërisht historia e tyre është pasqyruar dhe në këtë film. Është fotoja që ne mund ta shohim tek filmi Titanic, është momenti kur ata të dy qëndrojnë për krah njëri tjetrit, nuk duan të largohen dhe anija është në momentet e fundit të fundosjes. Trupi i zotris është gjetur, ndërsa i zonjës nuk është gjetur kur, si kundër shumë të tjerë të cilët kanë rezultuar të zhdukur. Është një histori e trishtë, sepse na rikthen edhe një herë atë çfarë ndodhi në vitin 1912 me zhytjen e anijes Titanic, ku rreth 1500 persona humbën jetën, shumë të tjerë u shpëtuan, por ka qenë një tragjeditë më të mëdha. Në atë kohë, Titanic ishte anija më e madhe, ishte prodhuar nga Britania e Madhe dhe ishte duke eksportuar, duke transportuar jo vetëm persona të pasur, por edhe emigrant, njerëz të thjeshtë të cilët të dëshironin të udhëtonin drejt Amerikës për ëndrën amerikane, edhe ata në kërkim të një ëndre, por që fatkesisht u nda aty. Anija u përplas me një iceberg të madh dhe përfundoi në një tragjedi të madhe. Ende Esmeralda janë duke u analizuar edhe arsyet se përse në ndecja Titan pati këto lloj probleme dhe çfarë e shkaktoi në realitet këtë aksident. Arsyet janë të ndryshme, ndoshta mungesa e energjisë elektrike, ndoshta mungesa e komunikimit që në ndecja ka patur në momentet e fundit. Një tjetër teori që ekspertët janë duke analizuar është fakti që në ndecja mund të jetë ngatruar me mbetjet e anijes Titanic dhe kjo mund të ketë shkaktuar edhe një ngecje të nëndecjes, e cila më pas nuk ka mundur të dalë në sipërfaqe dhe më pas të ketë problemet e tjera me komunikimin dhe 5 persona që ndodheshin në bord të humbnin jetën. Dhe teoritë konspirative? Teoritë konspirative vazhdojnë, mallkimi i anijes Titanic vazhdojnë, është një nga ato historitë konspirative si kundër tërkënd që bërë mundë, si kundër shumë zhdukje të tjera, të cilat vazhdojnë të tërheqin vëmendjen e të gjithve, sepse në bazë të tyre më pas shkruhen libra të shumë, realizohen skenar filmash që i rezistojnë vitave, por që në vëmendjen tonë sillin histori njerëzore që tregojnë shumë se si edhe në fund të jetës dashuria është ajo që i mban gjithmonë bashkë njerëzit. Faleminderit Senka. Faleminderit juve.